te, muaxheri, menaxheri i Red Boxit. Po, ha? I Skerdit. Edhe i Gjikos. Edhe i Gjikos. Kjo Skerdi. Edhe ka me mujt, ka me shkel, Fif. Se gola pa. Unë ka me i thikom. Po ben shaka, kjo hajgare, po ben burë, se se... Që shtok të minat? Po më stash që të një, po. Më stash më zbë bëgëll... A me të unë paka? Let. Po më se të dy mija me lujt. Ti lujt shumë. Da zë të një kam seriosisht, unë. Ta shë një seriosisht, e? Ta një kam seriosisht. I vla, lujt, hadë, hadë. Kur për e njëzën kongër me Norën? Me Norën? Po. Sa të kthehet Nora se ka koncert jashtë dhe direkt? Direkt, a? Direkt. Në Red Box Entertainment. A për bën hit? Normal. Pse s'kena bën hit? Gjithë i kam bën hit. Normal. Tani, edhe që është Nora, bëhet akoma më mirë. Se di që është femër. Po ti s'ki me bëgoll që ta dish. Së unë jam e indirë një poqë. Unë jam interist. Po granit e ka marri interist dhe granit ishë interist. Kështu që... Ma latë si heri mu interin se... Kjo është komercial, puna Ronaldos. Po dhe? E ka morë, se sen tjetër ish. Ronaldo është i forë bjerë. Fëntusi është i kipa lidhe. Pse? Pse? Tani që ka të Ronaldo bjerë. Kam vjedhë. Ako më pa lidhe. Kube? Kam vjedhë gjithë. Kuja? Ani i birë ka bërë pare. Anësishme më bërë pare. E qësh e një skerda, e një mira, pu keni puna. Pu mirë, përgjësi mirë. Ta pu keni koncerte, he skerd. A, nina bërati jemi që këti dhurë vlaqë, kësë vënojmë pak. Këtë që kërë e hapë, e hapë? Këtë që kërë e hapë, bje sakë. Pas tërë, pas i gjemë porë. Pisa në zilë. Jemi në televizion i klanë, bje. A. Televizion i klanë, po, shumë i forë, bje. Pinë qëpës atë ashtë i të klanit, tënë? Po, Allah, i tani... Po ma nxë e klanin me staff, me kamemona, me gjithë, po. E qik, në këtu, ja... Dhe më thonë, ndër klanin, ja, që është i bje kjo? Haj, po, sësë... Unë jam dhe ndër Prishtine, bje? Dhe ndër Prishtine, bravo. Se, dhe ndër klanin, dy gjush i bje? Po, dhe. Zdo me folë për atem, bje, se i bje keq, po, e kuptohë veti. Më sëfarë, se qëta është t'ingolla. Kështë që ti po ma merë vëmendis, unë pëfoli, bje. Pas. E thonë jo zdinë me lojtu, ne. Granit, po që ke bërë kështu sot, për shama? Kur zhjo, unë e mora verë që veç këta që fitojnë, pas kanë më mbledhë me lojtë të petë, e kështu me shku në finale. Po, a? E unë veç përdu vendin e parë, me nëzonë, kur zhjo tjetë së përdu. Ani unë së përluj, veç ti fitonë. Përdu me mujtë kejtë e stradën. Veç menagjeri jim tjetë i knaqë. Pas njerës du tjetë i knaqë. Marët vesh. Aj. Ronaldo do më thëmë vitha. Maki krejt e stradën për uma. Maki gjithë më masi o mua. Në ke bënda i koncerta jo, bu? Po, Vlashko. Javën tjetër i në Tiran. Në Tiran? Në Arena. Në kryeqytetin e Shqipëris? Në kryeqytetin e Shqipëris. Ndodhemi në kryeqytetin e Shqipëris për koncert. Skerdi është i Prishtinës, nuk është i Shqipëris. Kur s'ka jetu në Shqipëni? Kur s'ka jetu në Sen, hez dëngë për Tiran. Dhe që a thujte? E pëse se gjyti kjo, zë pëse se gjyti? Qa ke kjo, me? Kjo ishte bërë një, do me thënë, që zdi me lujt, po fitën. Penaltia? Ta, pas kam bërë me qëllim, bërë medalë parazim, duke. Që dhe po të regoj?
pijen gomë se jam I fonë. Ha? Që e të buë, no? S'po ti, brebi, po ti që mone? Ha? Po për do në e gjujtë anë gollë. A pëse s'po idhët? Ta është bëjë unë gollë, bisët. A të se o prunin? Jo, jo, shumë, a pëse po idhët? A të qatë tje e kemi zhvyt, kejt? Ja, ja, ta është e gjithë anë, ta është. Ti duja të shi gjithën se... Ajo... Ja... Ja, ja... Pas ka me fitu, mbi se mësova të ribi. Ta një gol pa lidhje. Pse? Maki të është më abo, aty kështë e kom fitu. Maki? Maki? O Antona, po vjen me mdimu. Së tash ku më të hapë. Së më në shumë I fort, apo dine gjithë I kom mujtë... Kjetu! Gjithë I kom mujtë lojë, s'kom lujtë kur në penalla, që ta s'po di. Po, ha? Se... E do me thënë, kjo vendosë apo ka dhe një? A, unë e që nga me. Kjo a jashtë. Në kejtë pëdi, ka për kime shqitu. E unë s'po di me këto portire në po. Pështë të porrejnë një ditë, vlo. Ha? Da s'po më putë shku me lajë tjetër, vështë një ditë, ha? Ta është birë bëj gojtë dhe ikim shpi. Livrit ka pa. Livrit t'i dhë s'ken. Nëse e pështë t'a fitan. Po, ha? Po. S'ken, nuk e e pëti që t'a. Ja me forti! Ftyrën kjo më amore. Më se mërzit, la që... Bravo. E, shumë shpejt kam e fitu kampionin edhe këtu, me sport. Nuk pali dhe fitoj, kjo të rikur të ndëruar, kjo vesh pat fat, nuk është, kjo jesh, zdin me lujt. Kjo ashtë nuk nën, po hajtë që aty kishe kënën. Unë zdi me këtu, zdi që ka marrë më këta, se që du me mu së të di.